Mirëmëngjes. Gjithë gëzimin presim sot në Vila 24 me shumë entuziazëm dhe dëshirën për t'ju treguar, për t'ju përshkruar në detaje si fillim receta shumë të shijshme nga Ida. Mirëmëngjesi. Ju urojmë një ditë shumë të bukur, produktive dhe do t'ju japim tre receta sot që do ju pëlqejnë shumë. Dhe me shumë bollë. Kështu që bëhuni gati, po. Bëhuni gati, do me thënë, kjo emision nuk është për t'u humbur, sepse do të bëjmë tre gjëra fantastike. Këtu kam një ëmbëlsir, që është një ëmbëlsir me çokolat, e cila ka, këtu kam çokolatën, këtu kam vezët, sheqerin, gjalpin dhe shumë pak miell. Të cilin 50 gram miell është, të cilin po të duam ja hedhim, po të duam nuk ja hedhim. Ç'është kjo ëmbëlsir pa miell? Pa miell. E bëjmë edhe pa miell, po deshem. Interesante. Po. Që nga me çokoladë që është. Mirë po, ka një, po. Por ka një gjë këtu. Këtu kam 6 vezë, të cilat do t'i rram me sheqerin kur t'jemi në pushim dhe kur të kthehemi ne do t'i kemi vezët e rraura. Derisa të fryen ato të bëhen shkum të zbardhen, edhe kemi thënë t'i rrajmë për vdekje. Sot që nga edhe pak agresive me do t'i rraj maj shumë sa të zbardhen komplet edhe të fryen dhe ato do t'bëhen nga kaq do t'fryen do t'bëhet kaq vëllimi i vezve. Nga ana tjetër këtu kam mungon një përbërës i cili është në furë dhe popiqet janë patëllxhanet në feta që i kam vendosur me vaj ulliri dhe popiqen. Mungon ka përbërës i kryesor ekspozuar këtu dhe unë që, sot shkoj blej gjëra dhe vetëm patëllxhanet barova më thënë barova. Pastaj tek kasa u kujtova që kisha marr patëllxhanet. Atë që duhet. Ajo që ai kryesori. Do të gatuajmë patëllxhan sot. Ta. Po. Patëllxhan një tavë me patëllxhan, e cila ka janë dy domate të mëdha aty bruna, të grira. Dy domate të mëdha të grira në rende. 4 ose 5 jo, domate. Mora dy gigande në fakt, po mund të kisha marrë edhe dy mesatare. Dhe do t'i skuq t'i bëj salc këtu. Do t'i vendos me një herë tani, kam edhe hudrën. Ani vogël është pak relative, duhet thua është pak a shumë farsa si e I din zonjat tani, sepse ato domatet gjigande kanë dalë dhe shiten kudo. Edhe janë... Gjeni dy domate gjigande. Me gjitha të jo, dy mesatare. Jo, unë them dy mesatare mjaftojnë. Dhe, këtu po shtoj hudrën. Po. Tre thelpin hudrë. Për tavën me patëllxhan, po, do të skuqen bashk me salcën e domates. Dhe sa po salca e domates tjetë skuqën... Domaten e grirë do të domaten e grirë. Këtë po quaj, këtë do të avim salcë. Domaten e grirë do të ashtoj aty, do të agatuaj, do të shtoj edhe domate që shi thjesht për të patur atë shije në domate që shi, për të patur edhe pak më të plot. Kam djathin e bardhë, kjo është këtu, nuk është të ndej. Pas ka dalë shëtitje. Ka shkuar të receta e tretë. Djathin guda që do t'ja shtojmë nga lartë, djathin e bardhë që do t'ja shtojmë në ndërmjet shtresave, dhe këtu kam borziloki cili do të aromatizoj nga balkoni, borziloku që do të aromatizoj recetën. Dhe nga ana tjetër do të bëj disa bukza me kos dhe me miell. I kam quajtur bukza me miell që fryen vet. Kam miellin Ola sot, miellin që fryet vet dhe madhe Tiden. Me që më pyet e dje për atë miellin që kishe. Vazhdimisht i themi edhe bisedat tona në privat, ja bisedat tona. Megjithatë më vjen mirë që të kam frymzuar, doja nuk e din çfarë kemi folur në dje. Kishte edhe Bruna një miell, po. Telefonoi Idën ose i kërkoj sugjerime për post recetave që gatuajmë këtu që më pëlqejnë shumë edhe i gatuaj edhe në shtëpinë time dhe pyes, o Ida kam këtë produkt edhe këtë produkt. Më thot, gatuaj me këtë. Kjo ka ndodhur dje, e pyeta për ëmbëlsirën nëse ta gatuaja me miellin 00 apo me miellin që fryet, më tha me miellin që fryet. Edhe e pas kam frymzuar Idën për po, se shumë të shijshme. Sot jam shumë e lumtur për këtë gjë. Sepse më the, po çfarë do ta bëj unë miellin që fryet vetë edhe thash ja gjej vendin sot. Sot edhe aty miellit. Po pra. Brunat e zonjat e tjera që na shohin, si një alternativë shumë e mirë për të përgatitur bukë në shtëpi vetë, edhe duke që do t'jetë shumë e shishme Ida, sepse po shoh edhe djathin, edhe parat e Susanit që do t'i vendosësh nga si, për këtu çfarë kemi? Aty kam kos edhe salc kosi, edhe dy vezë, kështu që po, është me salc kosi dhe me kos bashk, do t'ja shtojmë
dalin si bugza, si kuleç, por do dalin shumë të shishme dhe i kam bërë enkas për t'i shoqëruar me patëllxhane. Tani më duhet të nxjerr pak patëllxhane. Patjetër, shumë entuziaste për recetat e sotme, recetat të cilat mund t'i gatuani në shtëpitë tuaja. Ua tregojmë hap pas hapi se si përgatiten. Urojmë që të keni të gjithë përbërësit dhe ndoshta i gatuajmë në të njëjtën kohë së bashku. Dy receta shumë të shishme, buka që shoqërohet me patëllxhanët, tavën me patëllxhan ose anasjeta. Pra, shoqërojnë njëra tjetrën dhe në fund plot shije një ëmbëlsir me pak përbërës, një ëmbëlsir e shkëlqyer thotë Ida, fantastike, me pak miell ose pa miell fare. Këto janë tre recetat që ju do të keni mundësinë të shikni sot në Villa 24. Dhe këtu do të presim sa të gatuhet salca, nuk është fare e vështirë. Këtu kemi tavën dhe unë po bëj procesin hapin e parë. Që hapi i parë i tavës është të shtoj në fund të tavës këtë mund të merja dhe një tavë më të madhe, si thua. Mendoj që do duhet një tavë më madhe. Një tavë më madhe. Duke patur parasysh sasitë. Po. Kemi shumë salcë. Ja kshibim llogaritne. Tava më madhe. Do shkonte tava e verdhë. Tani, si në çdo shtëpi. Ky është problemi kur ke mundësinë e zgjedhjes, ta zgjedh të marr të verdhën, të marr atë që është qelç apo të bardhën. Okej. Okay. Atë që ka madhësinë. Tavën e verdhë do marrim, po. Fitoj konkursin tava e verdhë. Dhe të gatuhet salca, do të vendosim patëllxhanit, salcë djathtë të bardhë, patëllxhane salcë djathtë të bardhë, dhe nga lart patëllxhane, salcë dhe djathin të shohim, domethënë sa shtresa do dalin. Bukur. I shohim grafikisht të gjithë përbërësit që nevojiten për të përgatitur këtë recetë, ndërkohë Ida gjen tavën e përshtatshme për të filluar nga puna, për të nisur nga puna me shtresat e patëllxhanit, tavë me patëllxhan, 3-4 patëllxhan, 2 domate të mdha, 4-5 domate qërshi, 3 thelpin hudra, disa gjethe borziloku, pak jalet, për fundin e tavës, 100 gram djath të bardh, 150 gram djath guda, piper i zi dhe vaj ulliri. Ja, këta janë të gjithë përbërësit e nevojshëm për të gatuar një tavë me patëllxhan në mënyrë më originale, si një alternative tavës me patëllxhan që gatuani në shtëpitë tuaja. E vërtet, dhe këtu tani do të shtoj këtë shtresën e galetës që e vendos në mënyrë që të kemi poshtë një shtresë më të fortë. E kishe specifikuar edhe tek përbërësit që na nevojiten që galeta na duhet poshtë për ta vendosur në fund. Për të thithur dhe këto lëngje të tepërta dhe për të krijuar ndoshta edhe një kore. Ata lëm këtu, por me galetën mbaruam. Vazhdoj me patëllxhane. Ka nevoj për ndojnë proces tjetër që mund të bëj unë jo, ska gjë. Paralelisht? Jo, s'ka problem se paralelisht do nisi me recetën tjetër, por që do stopoj këtu sa të bëhet salca. Dakord. Kemi kohë. Po, po. Dhe unë kam 4 patëllxhane, mund të bëni sa shtresa të keni dëshirë, mos u kufizoni, mund të bëni dhe 2 shtresa, edhe 3, edhe 4. Si pas dëshirës. Si pas dëshirës tuaj. Nja, kështu. Salca ndërkohë është duke u bërë dhe do t'i shtoj me njerë salcës që të do t'i shtoj piperin e zi por zilokën do t'i shtoj në fund që nëse në basë dhe në gjyrën e aromën që ndronë në mirë për e vendosim në fund po, sa po të thithi pak ujin do t'i shtoj edhe domatet 2 minutat e fundit. Bukur. Dhe po marrë këtu tasin për të përgatitur bugzat të cilat kam dëshirë që brumi ta lëm pak dhe ta pjekim. Shumë mirë. Atë e bëjmë gati brumin edhe e lëm të pushoj 30 minuta publicitare. Po, dhe pastaj vendosim në pjekje. Në 30 minuta, 30 minuta është perfekte. Atëherë, këtu kam kosin dhe salcën e kosit. Këtu do të shtoj 2 vezët. Ja kështu. Nuk ka nevoj asë për flur pjekës, asë për sot, për asë gjithë, sepse mjeli farinap, mjeli që fryet vet, i ka të gjitha. Shtuam 2 vezë, vezët, ju e dini që ne gatuajme vezët butrinti. E vezë të freskë të butrinti, janë pjesë e rëndësishme recetave tona, dhe është rëndësishme të themi që pulat
rriten në natyrë. Natyrë të lira. Dhe gjithmonë veza është më e shishme dhe është më cilësore kur pulët janë të rritura, pulat janë të rritura në natyrë të lira. Të më japësh, kam afër kripën. Ja, e kisha afër edhe kripën këtu. Kanë edhe këta ambalazhin e pangatërueshëm. Pa. Shumë të lezetshëm. Shtoj djathin e bardhë brenda. Dhe tani Bruna, ti do të më ndihmosh, sepse do më japësh miellin, do më hedhësh miellin këtu. Ja. Kështu. I bëm bashkë. Sa kemi miell? 500 gram është, edhe mund të duhet, se kemi thënë varësi të vezëve, edhe mund të duhet i gjithë, edhe më pak, por mund të duhet edhe pak më shumë. Duhet ta kalojmë në sit apo nuk është e nevojshme? Jo, ma shton këtu. Ta shtoj unë patjetër. Dhe do të bëj brumin. Më thuaj por është mjaftueshëm. Vazhdo të hidh. Ja, lëre pak. Që të... Të të bëhet si brumi bukës. Po, si brumi bukës. Është i ujshëm. Akoma. Dihet aroma e bulmetit. Tani që e duke e gatuar. Me gjithë se mua do të më bëhen duart pisë këtu. Por, po e lë këtë dhe do vazhdoj aty tek receta me patëllxhan. Sepse po thuaj se kemi gati brumin, po e lë kaq dhe pastaj do ta punoj prapë. Kjo ishte ideja, pra këta janë përbërësit me të cilët realizohet bukëzat me djath, me kos edhe me salc kosi, me vez, do t'jenë të shkëlqyera. Ida do t'a lërë të pushoj për 30 minuta. 30 minuta në nuk e kemi atë kohë, ndoshta më pak, sa mundësi të na afrojë. 20-25 minuta do t'a lëmë. Megjithatë, për të kujtuar edhe njëherë të gjithë përbërësit që përdorëm për të gatuar bukëzat të shpejta, 500 gram miell që fryhet vet, 100 gram kos, 100 gram salc kosi, 100 ml vaj lule dielli, 100 gram djath i bardh, 2 vez, krip dhe fara susami. Shpejt e shpejt u bën bashkë përbërësit dhe tani do t'a lëmë masën të pushoj. Do t'i japim formën e kuleçëve të vegjël. Do ta tregojmë kur të kthehemi që sepse do të shtosh edhe pak ato edhe susamin, nga sipër dhe janë gati për të pjekur. Tani një pyetje kam unë, ti sugjeron vajin e lule diellit, mund të realizohet edhe me vaj ulliri për shemb? Po, sigurisht. Edhe me vaj ulliri. Sa më gjatë apo jo? Kam recetë tjetër për gjalp. Lule dielli ose kam recetë tjetër për gjalp. Në këtë rast vaj lule dielli ose ulliri. Duhet ta lëm që uji të avulloj akoma. E drejt, po. Por ne nuk e kemi atë luks. Kështu që do të na duhet ta përshpejtojmë pak. Po. Edhe të nisim. Do duhet ta tregoj. Nga vendosja e shtresave. Kemi vendosur galetën, bukën e bluar, bukën e thar edhe të grirë, të bluar, siç e them. Dhe vendosim një shtresë me patëllxhan, të cilët paraprakisht kanë qenë në furrë, janë pjekur, por jo deri në fund. Po, jo deri në fund, janë zbutur. Nuk janë gatuar plotësisht, sepse do të gatuhen në këtë trajt. Po, ja, kështu. Dhe me salsa mbeti... ka vaj ulliri, pudra, domate të grirë dhe domate qërshi të prera në mes. Ja. Edhe ka një aromë të shkëlqyer prej borziloku. Kripe dhe piper të zi. Që Ida e ka në balkonin e shtëpisë saj. Atëre. Vendosim një shtres tjetër. Këtu. Dhe përsërisim të njëjtën gjë, apo jo? Po, dhe nga lart do t'i shtojmë edhe djathin në guda, të cilin e kam grirë, mjaftueshëm, në mënyrë që të krijoj një kore të lezetshme, pa patur nevojë që ne t'i shtojmë beshamelin, si që janë recetat e musakas, apo të tavave të tjera. Tani gjatë hapësirës publicitare do ta vendosim në furrë për të pjekur tavën, sepse është gati, ja jemi drejt përfundimit edhe të shtresave dhe ndërkohë do t'ju tregojmë pasi të rikthehemi sërish në kuzhinën tonë se si të gatuani, si të përgatisni një ëmbëlsirë pa miell me çokoladë, me shumë çokoladë shije dhe bukëzat e shpejta dhe të vogla. Do të shkojmë menjëherë në ambientin ku prezantohen ofertat më të mira për maksimumin e ratis tuaj. Komodita Home, përfitoni nga të gjitha propozimet e tyre për ta bërë jetën më të lehtë. Çka është edhe qëllimi ynë?
çfarë do të gatuani sot për drek? Dy alternativa të shkëlqyera nga Ida të kripura dhe tani jemi duke përgatitur një ëmbëlsirë të shpejtë të cilën e gatuani me pak miell ose pa miell fare nëse dëshironi. Ida këtu ka rrahur sheqerin dhe vezët. Është ja, kjo mas. Ta marr një lugë dhe ta tregojmë pak Bruna. Po patjetër, patjetër. Ja, kështu, që ta tregojmë si është bër masa. Si duhet të bëhet kur rrihet, të zbardhet totalisht, të zbardhen vezët bashkë me sheqerin. Dhe në këtë formë, ju a kam treguar dhe herë tjetër që mund të bëni dhe pandispanjen, pandispanjen me sherbet që e kemi gatuar, ose pandispanjen për të bërë tortat. Do t'i shtoni pastaj miellin këtu, pak pluhur pjekës dhe e keni gati. Kjo është për pandispanjen. Ndërsa pandispanjen. Receta që gatuajmë sot, deri në këtë pikë është si pandispanja këtu. Tu tani kam. Tu tani ndryshon puna. Tu kam çokoladën. Çokoladën që e ke tretur? Çokoladën e kam tretur bashkë me gjalpin. Si të duket? Duket. Dhe tani, shiko. Ta lëm këtu këtë. Dhe dosit këtu. Pak miell. Edhe miellin, 50 gram tham. Tek çokolada. Po, jo tek sasia e vezëve me sheqer. Çokolata do ta bëj. Çokolata nuk është pak e nxehtë ende? Prandaj ja hodha këtu që të ftohet. Dakor. Megjithatë nuk e lash shumë, e lash që të shkrinde me temperaturën e vet, jo me temperaturën e pianures. Pra duhet të jetë në temperaturën e ambientit kur të bëhet bashkë me masën. Ja, do të bëhet shumë shpejt. Ta marr prap këtë. Se nuk është se më prish. Pum, jo, sepse e trazojmë. Ato do të bëhen bashkë gjithsesi. Këtu do të trazojmë mirë. Të më tretet edhe mielli. Ne, kështu. Është e ngrohtë, por nuk është e nxehtë. Përderisa e mbaj në dorë. Po. Sepse që do thotë nuk i pret vezët. Jo. Edhe bukzat nuk po janë gati. Nëse dëshironi të realizoni vetë bukë në shtëpi, por shumë të shishme, me djathë, me kosë, me salckosi, ja ku është. Ndërsa në furë është tava me patëllxhan. Me patëllxhan, do edhe që Ida e përgatiti shtresa. Duket një ëmbëlsirë shumë interesante për t'u gatuar. Është paka shumë si brownie. Pra do të krijoj shumë volum. Po. Pastaj do të bjerë volumin. Po. Por që do të ketë atë shijen fantastike të çokoladës. Ja, kështu. Të gjithën mos të na shkoj asnjë pikë. Dëm. Po, po, e shtojmë të gjithë masën e çokoladës dhe të miellit. Ja, kështu, duke trazuar me dorën nga lartë, poshtë, që mos të bjerë as volumi. Po, në mënyrë shumë delikate. Ja, kështu. Deri sa të përzihet. Të bëhet një masë e gjitha. E kam me cepa këtë unë. Dhe më shko në fund, po. Më shko në fund. A dhe ndodhë shpesh, kur përgatit të mbëlsirat, marrësh këtë tasë. Këtë tasë, më zesh më madhi. Por nuk është shumë... Tani do të marrim një tenxhere, një tavë. Po. Dhe do të vendosim mbëlsirën tek tava. Do të luajmë tavën me gjalp, apo do të vendosim letër? Do të vendosim një letër pjekje, kam gati këtu letërën e pjekjes. Po. Me letër. E gjithë masa është gati tani, që të vendosim në fund, do të temperatura ullët, po? Po, temperatura 180 gradë për 40 minuta. Ju kështë të marrë malli për tavat? Shku se kam tavën nuk praktike, mos më shaj. Jo, nuk më shaj, thjesht. Bëra një pyetje për zonjat që na shohin. A ju ta marrë malli për të tavë? Jo, zonjat jo, dhe ja, ka mami, nuk ka lulloj tavash në shpisi kjo. Bëm baklavat. Po, kjo është tepsi. Tepsi? E, kjo është tepsi. Pra duhet të një ta marrë malli për të tepsi. Tepsin. Atër, ja, e bëm edhe këtë këshu.
Priti tani. Prit pak ti tani. Un po pres, nuk e di se çfarë ndodh. Qënka gati, tava me patëllxhan. Po thuaj se, që mos të më digjet nga lart, e sola më një herë që t'ua tregoj dhe përpara se të vazhdoj me këtë meç që kemi të fundit, ta lë një moment që të vendos bukzat sepse i kam furrat, i kam të dyja që duhet të po po. Atëherë i kemi bër vendosim tjetrën e kështu me radhë. Janë të treja në furr. Janë nga 150 gram, mori fiks miellin, 500 gram miell dhe janë nga 150 gram këto topthat e vegjël të bukës, të panines, të pites, queni si të doni, të kuleçve. I lyejm me të verdhën e vezës nga lart dhe do t'i shtojmë edhe faret e susamit, shumë gjyrës që ju e dini që unë i përdor se më pëlqejnë shumë dhe përveç shijes i japin edhe atë pamjen e bukur bukës apo piteve apo sfoliatës që përgatitëm. I japin edhe... një ajo që e duke bërë tani, i jep shumë shije edhe një pamje tjetër, kur i kalon të verdhën e vezës nga sipër, edhe në këtë rast, sigurisht që përdorim vezët butrinti, vezët me cilat ne gatuajmë këtu, në Villa 24, dhe vezë të freskta me pulat të rritura të lira në natyrë. Këto farat të të ngjiten nga verdha e vezës, dhe është gati. Është gati. Unë i shtoj shumë fare. Susana, më pëlqen shumë. Është gati. Gati, unë po e vendos në furr. Këtë do ta pjek me 200 gradë për 30 minuta afërsisht. Po e vendos dhe do të vazhdojmë me ëmbëlsirën. Ju do të keni mundësinë që të shihni edhe foton shoqëruese në Balkan Web dhe në kanalin ton në YouTube për secilën nga recetat që Ida përgatiti sot, ashtu siç bëjmë çdo ditë, kanë një shpjegim të detajuar që ju të mund ta lexoni, t'i ktheheni e t'i riktheheni sa herë që dëshironi të gjitha recetave që ne gatuajmë në Villa 24. Në qoftë se dëshironi të shihni gjithçka sa ndodh këtu, atëherë në kanalin ton në YouTube, Villa 24, është aty një grup çfarë ka për drejt? Po, dhe i keni aty të gjitha recetat. Eneida dhe ju i shihni të renditura të gjitha. Edhe ja, po recetat të cilat ndoshta kanë kaluar muaj që janë gatuar, ju dëshironi që tani t'i përgatisni për vete, për familjarët tuaj, e gjeni lehtësisht edhe gjithçka është e shpjeguar në detaje. Recetat janë të gjitha të thjeshta, shumë të shijshme, me rezultat të shkëlqyer, kështu që ju ftojmë t'i gatuani, t'i përgatisni. Ja, e shtojmë gjithë masën që ka marrë ngjyrën kafe të çokoladës. Edhe çka ka ngelur, ja, do ta shtojmë kështu edhe do ta trazojmë. Si të duket? Më duket perfekte. Do të dyfishoj volumin e saj gjatë pjekjes, pastaj do të bjerë. Do të bjerë. Por mos u shqetësoni, është pjesë e procesit. Është receta e tillë. Dhe do dal me një shije shumë të mirë për të gjithë ju që e pëlqeni çokoladën, një alternativë. Situat Ida, një alternativë? Si e them, fantastike. Fantastike. Një alternativë fantastike për të përgatitur. Fantastike, perfekte, super, një mrekulli tjetër, çfarë përdorur fjalët. Të gjitha fjalët më të mira për secilën nga recetat. Tre recetat të shkëlqyera edhe sot në Villa 24, Ida të lumë shënduar. Gati për në furr me 180 gradë për sa minuta tham, për 40 minuta, 45 minuta. Do ta shikoni vetë. Po, mund ta provoni dhe me atë gruajcen e dhëmbëve, nëse dele pastër është gati. Atëherë Ida, si çdo ditë tjetër, dëshiroj të të freskoj me pijen energjike Concord që të kesh një vazhdim të mrekullueshëm të ditës tënde. E di që ke nevojë për shumë energji, sepse dita ka nisur me 3 receta dhe do të pijoj edhe me minimalisht 3 apo 4 receta të tjera. Deri në mbrëmje për një ditë energjike, për një pasdite të freskët, për një mbrëmje gjithashtu me shumë energji edhe me dëshirën për të qenë tepër aktiv, është Concord, Concord. Shija e vërtet gjermane.